Pas në nënshkrimin të marveshjes mes UNDP-s dhe Ministrisë për pushtetit lokal për rekonstruimin e digave në Lumin Shkumbin, përfaqësues të këtyre dy institucioneve, së bashku me përfaqësues të komunës së Tetovës, kanë dalur në teren për të përcaktuar terenin se ku edhe do të punohet. Kjo është bërë ditur nga kryetaria e komunës së Tetovës, Teut Arifi, e cila për televizionin Koha tha se ndërtimi i të njëjtave është me rëndësi të madhe për sigurinë e qytetarëve të Tetovës dhe rrethinës. Kishim edhe takim koordinues me përfaqësuesit teknik të UNDP-s, të cilët ishin në komunën e Tetovës, dhe stafi inxhinierëve nga komuna e Tetovës dhe nga Ministria e Pushtetit Lokal. Të gjithë ata sot kanë dalur për të vëzhguar dhe për të përcaktuar terrenin në cilin do të punojnë. Dhe ashtu si është përcaktuar, do me thënë pas me finansim të UNDP-s, do bëhet rekonstruimi i plot i tre digave, që ne mendojmë janë me vërtet shumë të rëndësishme përse i përket mbrojtjes dhe parandalimit nga katastrofat natyrore. Dhe ne vazhdojmë të insistojmë në planin e aksionit të cilin e kemi propozuar te qeveria dhe që e ka vlerën prej 25 milion euro. Por deri më tash nga ana e qeverisë plani aksional për rregullimin, rikonstruim dhe preventiv ende nuk është miratuar, ndërsa insistohet që mjetet të sigurohen edhe përmes fondeve ndarkombëtare. Nga ana tjetër, sipas saj, ditëve në vijim do të fillohet me pastrimin e lumenjve në Tetovë dhe rrethin me 8 ton naftë, ndërsa nevoja më e madhe është që të bëhet pastrimi siç duhet. Këto ditë presim fillimin e pastrimit të lumejve me sasin që e kemi dhe sigurisht që do ju thrasim edhe në atë aktivitet që do të filloj, do me thënë, është çështje ditësh, ndërkohë që ne vazhdojmë që të themi se realizimi plot i planit të aksionit është parandalimi i vërtet dhe nevoja kryesore përsa i përket qytetit të Tetovës dhe rrethinës për të pasur siguri më të madhe për njerëzit dhe pasurinë e qytetarëve. Në ndërkohë ende nuk ka ndonjë përgjigje konkrete se si do të financohen këta projekte preventive për Tetovën dhe rrethinën, pasi që është dëmtuar edhe shumë infrastrukturë rrugore në Reqicë dhe fshatrat të tjera, po ashtu e dëmtuar dhe pa u rregulluar mbetet rruga tek ishtregu i Kafshëve, e cila ishte asfaltuar 2 vite para vërshimeve, por e njëjta u dëmtua tërësisht, duke përfshirë edhe kanalizimin atmosferik dhe fekal dhe e njëjta ende nuk është rehabilituar.